Shitet një bujtinë e vogël në zemër të fshatit turistik të Gjinarit. Nëse jeni në kërkim të një prone që kombinon qetësinë, natyrën dhe një investim fitimprurës, kjo është mundësia ideale. Prona ndodhet në qendër të Gjinarit, përballë kishës, me akses direkt në rrugën kryesore. Gjinari është një nga destinacionet më të njohura turistike të zonës së Elbasanit, i famshëm për ajrin e pastër, pyjet me pisha dhe peisazhin mahnitës, si dhe pjesë e projektit 100 fshatra turistik. Bëhet fjalë për katin përdhes të një objekti privat trekatësh, me sipërfaqe 130 metra katror dhe certifikatë të rregullt pronësie. Bujtina ka organizim 2+1+1, ambiente të bollshme, është e kompletuar totalisht. Ka investim tepër cilësor, ku bie në sy druri masiv i përdorur, disponon gjithashtu oxhak, kondicioner dhe sistem kamerash sigurie. Jashtë saj do të gjeni një verandë të mrekullueshme me stola, nën hijen e pishave të Gjinarit, një ambient ideal për çlodhje. Prona disponon gjithashtu magazinë, depo, tualet të jashtëm dhe hapësirë parkimi për dy automjete. Aktualisht funksionon me prenotime për turistë dhe është një zgjedhje perfekte si për banim, ashtu edhe për investim në turizëm. Shitet për vetëm 110.000 euro.